Rikthehemi sërish në studio. Hilda, Hilda, ti ke parë ku e ke qenë drejt votimit? Unë e di. Por nuk e futur për ta verifikuar. Jo, nuk jam futur për ta verifikuar, por kam përshtypjen që është gjithmonë e njëjta ajo ku ka qenë. Duhet e verifikosh, sepse lista zgjedhëse po përditësohet dhe duhet secili nga qytetarët duhet të futet tek Albania për të parë ku ka qenë votimit, nëse ka probleme, duhet të bëjë një ankesë dhe të rregullohet. Pra duhet bëjë një verifikim përpara datës 16 mars. Por për folur për listën e zgjedhësve dhe gjithë procesin që lidhet me votimin, ne kemi kënaqësi kemi sutë zotin Bedar Doracaj, drejtori i përgjithshëm i zyrës gjendje civile. Bedar Doracaj, mirëmëngjes. Tani për persona si Hilda që nuk e kanë verifikuar, një këshill? Ju e thatë shumë mirë, më thjeshta dhe pa shpenzuar kohë është verifikimi i dhënave në ekstraktin e përbërësit zgjedhor nëpërmjet portalit i Albania ose pranë çdo zyre të gjendjes civile ku ne kemi afishuar ekstraktin e 4 tashmë të listës zgjedhore. Çfarë ndodh për shkakun nëse dikush nuk e ka emrin ose ka ndryshuar qendra e votimit, ku duhet ankohet? Apo absolutisht asnjërit nuk i ka ndryshuar asnjë shtet as me drejt vote, nuk i ka ndryshuar qendra e votimit pa kërkesën e tij. Kërkesë dhe procedurë e cila kryhet nga zyra e gjendjes civile ku qytetari është banor. Pra çdo ankesë duhet shkon te zyra e gjendjes civile. Absolutisht, aty është i vetmi autoritet që bën ndryshimet e vendbanimit dhe automatikisht edhe te emrit në listën e zgjedhësve është në punës së zyrës gjendjes civile. Okej, kështu që i le besoj ti aty të kesh në votimin. Zyrata, kalojmë pak tek lista. Beson 16 mars në duket është afati i fundit ku po 40 ditë para zgjedhjeve drejtoria e përgjithshme e gjendjes civile do gjenerojë listën përfundimtare të zgjedhësve dhe më pas këtë do ta kenë të gjithë zyrat e gjendjes civile për ta printuar dhe për ta afishuar në vende publike. Gjithashtu po 40 ditë para zgjedhjeve së bashku me formatin atë formatin normal, formatin A që i themi netlistës, do gjenerohen në sisteme dhe formatet B dhe C që janë që ka të bëjnë për qendrat e votimit dhe KZ-at. Për komisionet e qendrave të votimit dhe KZ-at. Pra nga ekstrakti para që ka dalë te ky që prit e dali, çfarë ka pasur, çfarë keni vënë re ndryshime më së shumti? Nga nuk ka ndryshime, ne deri më sot kemi gjeneruar 4 ekstrakte me përbërës zgjedhor. Më 31 janar ditën e dielën ne do e kemi ditë punë do gjenerojmë ekstraktin e 5 në fillim të muajit mars ekstraktin e 6 dhe 40 ditë para zgjedhjeve në 16 mars listën përfundimtare të zgjedhjeve. Po ku ndryshon? Për njerëzit e thjeshtë që kuptojnë pse ka shumë ekstrakte. Kodi e parashikon, është një parashikim ligjor që ne duhet të drejtoria përgjithshme e gjendjes civile gjeneron çdo muaj ekstraktin e përbërësit zgjedhor për të parë në qoftë se qytetarë të ndryshëm kanë ndryshuar nga kanë lëvizur nga vendbanimi A në vendbanimin B. Cila është periudha e fundit që mund bëhet ndryshimi i vendbanimit ose deri ditën e fundit që ne gjenerojmë listën përfundimtare. Pra deri në 15 mars për shembull, unë mund të them që duhet të ta zhvendosë në votimin diku. Ka një procedurë standarde ligjore para nënpunësit, dokumentacioni që duhet paraqitur dhe më pas mund të ndryshoni. Sa votues kemi? Deri tash i flasim. Mos gaboj, jemi diku tek 3 mbi 3 milionë gjysë, mirë thash, mbi 3 milionë gjysë zgjedhës. Që janë të regjistruar. Një pjesë që do marr parasysh, një pjesë e tyre janë edhe jashtë dhe mbetet për të parë. Por ka qenë procesi i deklarimit, nëse mund të thonë diçka për ata që janë jashtë? Jo, ne kemi edhe këtu është një tjetër shërbim që qeveria shqiptare ka ofruar për shtetasit, kategorinë shtetasve që jetojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Në portalin e Albania, gjithë secili mund të logohet dhe mund të vetë deklaroj duke dorëzuar ose duke ngarkuar në sistem një dokument i cili provon në lidhjen e shtetasit me vendin dhe adresën ku jeton në vendin ku jeton. Këto ngarkohen në portalin e Albania, ne tashmë jemi duke finalizuar procedurën e regjistrimit, sepse këto veprime do kryhen nga nënpunësit, në mënyrën se si do ja kalojmë nga aplikacioni, nga regjistri kombëtar ku kanë marrë dhënat tek zyrat e gjendjes civile. Ka pasur një interesim të qytetarëve, janë rreth 4000 kërkesa të cilat kanë ardhur në portalin e Albania. Po të mendojmë që ka vetëm pak ditë që ka filluar si aplikim, unë ju bëj thirrje të gjithë shtetasve shqiptar për të pasur një marrëdhënie edhe më të afërt me shtetin e tyre të vetë deklarojnë adresën në portalin e Albania. Një tjetër problem shumë i madh fakt janë edhe kartat e identitetit, se ka shumë qytetarë që ose kanë të skaduar ose janë pa ID fare. Është një numër
relativisht i lart ID kartash dhe pasaportash që skadojnë deri në 25 prill. Kjo ka të bëjë me periudhën 10 vjeçare të vlefshmërisë tyre. Nëse kujtohemi në vitin 2009 jemi pajisur për herë të parë me dokumentat biometrik, jemi 2021-shin. Duhet duke pasur parasysh që 2020 ishte një vit pandemik dhe ne shtyma fatin e vlefshmërisë dokumentave biometrik deri më 31 dhjetor. Jemi duke kryer një komunikim intensiv me publikun, që gjitha shtetas të drejtojnë transporterëve të aplikimit për të bërë të mundur pajisjen me dokumentat e reja biometrik, jo thjesht me ID si një dokument me anë të cilit çdo shtetas mund të shprehë bindjet e tij politike në datën 25 prill, por me ID si edhe si çelësi për të përfituar të gjitha shërbimet në institucione publike dhe private. Nuk kemi një numër të madh aplikimesh për fat keq, edhe pse kapacitetet pritëse në sportele dhe në prodhim janë disa herë më të larta, edhe njëherë përfitojnë edhe nëpërmjet televizionit tuaj, të gjithë shikuesve të vinë vetëm pak sekonda kanë për të humbur, procedurat tashmë janë thjeshtuara. Për të shmangur dhe ato radhë, nëse aplikojnë pastaj të gjithë në minutën e fundit. Po, mos të bëjmë siç e bëjmë zakonin shqiptar, që çdo gjë e lëm për minutën e fundit. Sa është numri i atyre që skadojnë, drejtori? Kam gjuar 800.000, duket mos qofshë i kam. Diku aty, po kuptohet për gjatë komunikimit që ne kemi pasur, ka një qytetar që janë sensibilizuar dhe janë drejtuar sporteleve, është një shifër relativisht e lartë. Është folur shumë, kjo është që duhet i bënte shteti vetë këto. Pa, dhemi, vetë qeveria duhet i financonte ta persona. Ku është folur? Jo, ka qarkulluar si ide mes njerëzve që duhet ishte bërë nga shteti, duke marrë parasysh të pandemin, vështirësi financiare, okay, është një shumë modeste, por kanë qarkulluar dhe zëra mes njerëzve që duhet ishte një nisë me e qeverisë që, okay, këto 800.000 persona, ta bonin falas. Nuk mund të bëjë çdo gjë shteti. Tu jam dakord. Në qofë se do kujtohemi dhe aty pasaj ka histori të tjera, në vitin 2009 është marrë një iniciativë për subvencionimin e një pjesë të vlerës dhe ka qenë një proces i cili është kryer në një proces abuziv. Unë nuk mendoj që gjithmonë shteti duhet i vi qytetarit dhe ti pajisi dhe me dokumentin biometrik. Është një detyrim, shumë është simbolike. Dokumenti, jo se erë ka njërë në 10 vjetë, se erë s'ka donë, shteti vjen t'a blenë, nuk din me në i vënd të botës që shteti i blenë në qytetarve dhe letër njoftimin elektronik. Pasaportat, janë njësoj një të numërë që s'ka donë, apo ka pasur më... Se dhe to janë shumë domozoshme, pavarësisht se të vitë si kemë përdorur fare. Edhe aty është numër relativisht i lartë, nuk kanë të bëjnë me përdorimin, janë shifra shumë të vogla të personave që mbaron në pasaporta për shkak të përdorimit për para afatit 10 vjeçar. Thash, pasaporta e parë biometrike dhe letër njoftimi parë elektronik, biometrik dhe ai gjithashtu, janë dhënë në vitin 2009, që i bie 2009-2010. Pasaporta dhe letër njoftimi i dhënë në 2009 kanë mbaruar në vitin 2019, afati i vlefshmërisë u shty dhe kjo është shteti po jep një mundësi shtetasve të tij që të pajiseshin për një vit e gjysmë më shtyr dy herë. Mos harroj më shtyr në vitin 2019 afati i vlefshmërisë për shkak të fluksit që kishte dhe zgjedhjeve që po afronin deri në fund të vitit 2019 dhe për shkak të pandemisë me akt normativ qeveria shtyu afatin e vlefshmërisë deri në 31 dhjetor. Që do të thotë ne kemi dhënë mundësi të gjithë shtetasve për të gjetur mundësinë dhe për të pajisur me letër njoftim. Ju thash, me një procedurë absolutisht të thjeshtuar, me kushte në përzyrat pritëse të aplikimit shumë herë më të mira se sa ishin vite më parë, të pak në Tirani kemi parë. Pak të në di, sepse kam provuar vetë nga njësia vendore që ka qenë parë shumë vite, thashme kishe një zonë të dedikuar për njësia shtatë. Vetëm për aplikimet. Vetëm për aplikimet. Dhe besoj kemi bërë, është bërë një punë e shkërqyrën bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës për të ofruar qytetarve kushte sa më të mira. Tani, pyetja që shtrojmë gjithë, okej, me që është shtyrë dy herë, sa më shtyrë dhe një herë, me që janë zgjedhjet? Nuk di, për këtë nuk kam përgjigjen, qoftë se ajo që farun di është që vullneti i qeverisë si Ministrisë së Brendshme e imi gjithashtu, po besoj çdo kujt është që asnjë shtetas mos timohet e drejta për të votuar, unë besoj asnjërit nuk do timohet e drejta për të votuar, por a do shtyhen, kur do shtyhen, si do shtyhen, nuk jam personi kompetent që mund t'ju... Zderat, se do dojë të pyesa edhe për një që tjetër, jashtë se temë është, kemi parë pak ditë më parë që ka pasur një raport më shumë tek shmëri se sa lindje. Është qetësuese realisht?
në përmjede ka qekulluar që, le themi, është ullur moshë mesatare, është rritur moshë mesatare, ka më shumë degje se lindje. Le themi, linçmëria, është problem këto vite të shqiptarët? Nuk di t'ju them, nuk kam shifra, nuk isha i përgatitur për... Jo, nuk ka problem, është, prandaj u thash, është një gjë, është fenomen që thuhet... Një gjë dihet që viti 2020 për shkak të pandemisë ka qenë, ka pas shumë... Diçka po e shikoja, diçka jo, nuk isha të humbje, ka pasur shumë zhvillime që nuk kanë. Po shikoja një element para pak ditësh. Se ju referuat lindjeve, po ja kthej përgjigjen pa qenë i sigurt tek shifra. Jo, po një shifër që kam sigurt. A dini ju që martesat kanë rënë me në masë 25% gjatë vitit 2020? Po, s'ka pas dasma. Ne jemi familie patriarkale, tradicionale dhe pa një martesë të vinë edhe. Ju sola vetëm një element, thash, nuk jam i përgatitur për këtë, nuk jam njeriu që kam që mbaj statistika, nuk është drejturia e përgjithshme e gjendjes civile që prodhon statistika, ne thjesht administrojmë regjistrin kombëtar të shtetasve. Nuk kuptoj. Jo, ishte thjesht pyetje për të shuar se është një gjë që na prek gjithë, domethënë, nëse ka më pak lindje është gjë që duhet na shqetësojë gjithëve, por nuk ka tash. Nuk i besoj. Unë thash martesat që më. Martesat, kjo është treguar shumë i saktë për atë. Për ta mbyllur, do të thoya që ju të bëni një thirrje për gjithë qytetarët, të cilët nuk kanë ende kartë identiteti ose e kanë në prag të skadencës në mënyrë që të shpejtojnë. Unë lutesha çdo shtet asi që posedon një dokument tashmë të që kam mbaruar afat. Të marri vetëm pak minuta ko. Dhe të shkoj tek zyra gjendje civile ku ai është banor për të bërë aplikimin. Dhe për të gjithat ata shtetas që kanë riaplikim dokumentin letër njoftimin elektronik, ata mund të riaplikojnë në cilën do zyrë të gjendje civile që ata kanë më afër. Që i kap më afër rruga, puna, banesa e përkohshme apo ku diun. Kemi thjeshtuar procedurat për t'u ardhur pranë çdo shtetasi për t'u pajisur me letër njoftimin elektronik, por gjithmonë duke siguruar dhe garantuar sigurinë e dokumentit elektronik. Faleminderit. Sundorasa, shumë faleminderit. Ju uroj punë të mbar. Është një periudhë ndërsive për ju, por jam i bindur që do ja dalim mban të gjithë bashkë edhe me këto apele që bëm për gjithë qytetarët që ende mendojnë se mund t'ja kalojnë këtë radhë. Është mirë që të aplikoni për veten tuaj, jo për zgjedhjet, pasi mund zgjidhni mos votoni, por ai dokumenti ju duhet për çdo gjë. Dhe njëherë shumë faleminderit. Faleminderit. Dhe ditë mbar. Faleminderit. Folëm për listën e votuesve, për kartën e identitetit.